pse po e humb ai durimin kështu? E ka humbur në fakt me qenëse pas ka ndodhur më herët. A bëhet fjalë për ndonjë substancë apo për ndonjë alkool? Po, ka pas edhe nga substancat narkotike të cilat i ka përdorë edhe alkooli. Në shumicën e rasteve. Në shumicën e rasteve, që kjo tjetra fotografi është a detim shkum bank, kemi shkum bank, për me mora një kredi në emnin tem, edhe nuk ju ka aprovu edhe kërë kemi ardhë në shpe. Dhe me thone ka ushtru që dhunë, sepse nuk ka pas kojna miu. Dhe me thone një qasë, edhe më ka qasë mu për fajet që s'ka mujt me arrit ato qëllimet veta. Do të thotë, jo, të gjitha këto foto jenë të gjiru më rena rastit në dvetëm të dhunës. Jenë foto të cilat ka ndodhë në kohë të ndryshme. Po, në kohë të ndryshme janë. Do më thonë, këto në dëshmi për dhunë të her pas hershme. Po, po. A i ka gjykata këto fotografi? Po, i ka gjykata krejt të fotografi. Edhe në gjysh ka thonë, pjesërisht avokati vetë tha, këtu ka ndodhë atje, këtë tha, jo s'ka ndodhë, nuk ka lidhë, se unë i këm dëshmi, do më thonë krejt. Ajo që ka dhe mas shumë të është kur ti esha një person që del pa pikën e mëshirës edhe fol për një diçka që e ka bo edhe bohët si kur viktim, në atë momentu në nuk kom e nukë më për veti, se e jam ja e ka pas, a përshe shaja të heken, mu nuk kom e shaja. Ajo që ka metë është mrena mehe, do me thonë mrena kërkush të mundët më ma hekë, edhe ajo në krytë e temë, që do me thonë psi që kështë unë nuk jam mirë edhe nuk mëna mi harru këto. Kërkush nuk mundet mi harru, nuk këm lindu në për më mre një burë, asë nuk e pranoj atë sen, kur, asë pitina, asë pi kërkojna, kërkush nuk ka drejt me që u dorë ndaj kërkojna. Mandej, ajo që ka ndodhë këtë vitin e fundit, këtu hajde u harrun, i këmë dhonë shansat të ndryshme, do më dhonë shansat një pas njëshme, duke arsitu që s'ka qenë mirë, s'është mirë, s'ka qenë mirë, s'është mirë, dhe vjen një moment kur ti ndohësh edhe nuk e një më vetën me mesajat e ti kërcënus të tonë ti e ki qëtë status, e ki qëtë status, cilat nuk muna mi përmenë si jo në fjallë qaq fyse, a i ka atë urdër mbrojës për fyrje cilat mi ka bu. Për fyrje dhe me thonë cilat mi ka bu, a i ka të ndalu me me kontaktu me mu në qëfar do loj forme. Ato e në fakte të gjalla cilat... Po i meraj fotografit që ta i ka paracitur në gjysh duke më përcijë? Nuk e di se se kom pyt, edhe në gjykati paraciti ato.